Ne kam bërë këtë diskutim me një me një kolegen tim analiste e fushës së së tregut punës, dhe për këtë arsye po e citoj se nuk dua të jap përvetsoj si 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 mendim Elizabeta Kaplani, dhe ka thënë diçka shumë e vlerë. Shqiptarët kanë një tendencë për të mos u përballur dot me problematikat e përditshme të jetës. Dhe Ashtë trimëri, ashtë dopsi është gjithë tjetër, sepse një, nga një pikpamje mund të marë si trimëri, mund të marë si forcë e karakterit për të mos, për të mos lejuar që të uh, ulen, apo për të mos lejuar që uh, të mposhtën nga uh, gjërat të saktuarat të ditës. Ose një munges fortësie për të përbalur me to në mënyrët mënyrë përdiqme. Kjo vjetër re, sidomos të këtë rinjët. Unë personalisht menagjoj një numër bisneshës, ku uh, e kam vërën re që të rinë të shqiptarë ka një tendencë për të hequr dorë uh, edhe nga vetë puna për problematikën më të vogërë. Në nëse në Amerikë, ose në Europë, në, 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 në vënde më të zhvilluara, Ciar. ti ke një vënd pune dhe merë një qërtim gjatë ditës së punës, e merë si qërtim short, si dhe e merë në mënyrë formative për të përmirësuar këtu lindin problematika nga më të ndryshmet. Ose pun marë si me që është duke u hejshur nga puna, ose pun marë si me që nuk ja vlenë sepse s'po bëm punën në regu, pa qka se ti mund të japë është një qërtim, mm -hmm. si qëtash për para, formativ për të përmirësuar punën e tyre, dhe uh, ka një qasje largimi gjithmonë. Dorzohen, pra Dorzohen. në pasën mësak nuk arin përbalen me problematikat që dalin dhe në vendin e punës. Për shkak se stresi është shumë i lartë, gjatë për ditë më lart. styrë dhe nuk e, nuk e përbalojnë më, që ofte stresin më të vogëllë, thua. Këtë doja të saksoja. Uh, unë nuk mendoj që dorzimi është faj, apo, uh, apo dopsi. Mendoj që jo. problematikat janë të shumëta dhe kanë shumë stres dhe shumë garkes shqiptarët. Pra listova disa arsye, ekonomike, politike, sociale. Shtetje Un... social, po.